Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues. Siç e kuptuat, kemi nisur sezonin e ri të emisionit Pikat Mbi me një studio krejtësisht të re dhe me më shumë dinamik pa diskutim. Tre herë në javë, e hënë, e mërkur, e premte. Ora 14 në News 24, ju do të keni mundësi të merrni analizën e duhur me argumente kundër argumente nga të ftuarit tanë, të cilët si gjithmonë do të përpiqen të vendosin pikat mbi çdo çështje të aktualitetit të ditës apo të javës. I ftuari për hershëm i emisionit Pikat Mbi do tjetë Artur Zheji nga 360 grad pikal, ndërsa sot unë përshëndetem edhe me analistin e mirë njohur zotin Fatos Lubonja. Janë dy njerëz të cilët e njohin mirë situatën në Itali për cilën do të flasim sot, e cila ka parë djathtas në zgjedhjet e përgjithshme të parakoshme që u zhvilluan dje. Zoti Zheji, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Lubonja, përshëndetje. Mirë se erdhët në emision. Kënaqësi t'ju kem këtu në emision, me një studio krejtësisht të re dhe me zipres si gjithmonë të dëgjoj analizat tuaja. Siç thash, do të flasim për situatën në Itali sot. Qendra e djathtë fitoi shumicën e votave, dominuar nga vëllezrit e Italisë me mbi 26% të votave. Udhëheqësja e të cilëve, Giorgia Meloni, një emër mjaft i diskutuar në fakt për qëndrimet e saj, mund të bëhet kryeministria e parë femër në historinë e Italisë. Italia kurorzon të djathtën. Pse, zoti Zheji? Kjo do të parë në platformën elektorale, por edhe në historikun e personazheve. Praktikisht, për të bërë një hap mbrapa, Giorgia Meloni ka qenë ministre e qeverisë Berluskone. E rinis, apo jo? Po, dhe kemi të bëjmë, se thuash, me një rikthim të Berluskonianëve të inkapsuluar në një formacion politik të ri. Pra është një rikthim i Berluskonit në dhe kuptimi si padre padrone i Melonit. Ndo shash pak egzeniruar, ki po themun, por ka qenë njeriu që ka besuar ke Giorgia Meloni, që është sot surpriza më e madhe e këtyre zgjedhjeve. Nga ana tjetër, them që teza kryesore e të treve, po sidomos e Salvinit, që është një kryetari i Lega Nord dhe i Berlusconit, është filoputinizmi i tyre. Pra, Berlusconi se ka fshehur asnjëherë misinë e tij të veçantë me Putinin, të cilin e ka hospituar dhe privatisht disa herë, dhe ka qenë privatisht mysafiri i tij në Moskë. Dhe jo si Salvinin, mbas shpërthimit të konfliktit në Ukrainë, mendonte që të shkonte, të takonte emigun e vetë Vladimir për të biseduar për çështjet e Ukrainës. Sigurisht personi brendshëm në Itali nuk e la që të bënte këtë veprim. Çfarë dua të them me këtë? Dua të them që kemi një votim masiv për të djathtën, e cila kërkon një hap pas, jo një largim krejtësisht të Italisë nga koalicioni i vendeve të cilat mbështesin pa kushte Ukrainën, kërkon një zbutje të marrëdhënieve me Moskën, si arsye bazë për rritjen e inflacionit, për ulën e çmimit të gazit, për faturat e energjisë të cilat kanë ardhur çmendurisht të larta në këtë periudhë për shkak të luftës në Ukrainë dhe për shkak të rritjes së çmimeve nga spekulimet, po themi, putiniane apo të bursës ndërkombëtare. Pra kjo është, si thuash, me pak fjalë për hyrje, kartë vizita e tyre, pra egoizmi kombëtar, egoizmi nacional, mbi interesat e përbashkët bashkimit Europian, të cilat, simbas Melonit dhe aleatëve të saj, e shohin Italinë më me pak interes, më me pak mirëdashit, se vetë Italia du të shohi vetën e saj. Pra egoizmi nacional mishërohet në këtë vot që e mere djatha, dhe jo më kotë teza kryesore ka qenë sovranizmi dhe Italia e para. Pra paka shumë një imitimi i shprejës famshme të Donald Trump, America First. Në kuptoj. Ju, zoti Lubonja, e prisnit fitoren e ekstremit të djathtë në Itali? Njërë the qëndre e djathtë, një the ekstremit djathtë. Të dy artikulohen si do...